Marigona, Era, Enisi, Bardi, Etioni, Lirimi, Edona, Loreta dhe Erisa me recitalin e dramatizuar prapsje viva. Thank you.
Ftojnë me skenë grupin e valtarve të shoqatës të paraqitë me një koreografi të veçan valja vashëve të përgaditur nga Lambi i Stoku. Mora fjall
dënaqem me programin artistik të përgatitur Enkas për këtë mbrëmje. Zënësit Elza, Rioni, Diana, Lisati, Lendriti, Leroni, Jondela, Diana dhe Anita të nivelit të dytë të shkollës Shqipe do të paraqiten me recitalin dhe dramën e flamurit një datë, një emër, shumë histori. Sa herë që do të
i balzamenti del loro sonno. Yeah.
scena për ju. Thank you.
Thank you.
gëndume, me la mut dhe gjallë. Zotërin Asan Jasharin, që t'ju përshëndes. Është e rekord.
historikun e ambasadës së Republikës së Kosovës në vend, që diplomacia ka zgjedhur një zonë si ambasadore për Zvicrën në Liechtensteinin. Kemi nderin dhe kënaqësinë që para jush të ftojmë shkëlqësinë e saj zonën në Zane Brenca. Kemi nderin dhe kënaqësinë të ftojmë përfaqësuesen e ambasadës së Shqipërisë, zonën Eliberta Radomi. Heute Abend haben wir die Ehre und das Vergnügen, den Historiker, Politologen und Direktor für Sicherheit, Umwelt und Energie zu begrüßen. Herzlich willkommen, Herr Reto Nause. Wir bitten auch Sie, kurz auf die Bühne. Danke. Të nderuar miq, vëllezër dhe motra, e nderuara ambasadore e Republikës Kosovës, zonja Nazane Besa, e nderuara zonja Eliberta Radomi, sekretare e parë në ambasadë Republikës Shqipërisë, i nderuar kandidat për kryetar qytetit Berlin, zotri Reto Nauzi, të nderuar sponsor, mirë se keni ardhur në manifestimin e Shoqatës Kulturore Shqiptare Bashkimi me rastin e 104 vjetorit të ngritjes së flamurit kombëtar dhe pavarësisë së shtetit shqiptar. Është një ditë e shënuar dhe e bekuar jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për gjithë shqiptarët, kudo që jetojnë, si dhe për të gjithë miqtë e shqiptarëve dhe Shqipërinë. Pas gati 5 shekuj në pushtimin osman, atë ditë valoi lirë flamuri i Skënderbeut, ashtu si kishte valuar në vitin 1423 në Krujën Legjendare. Atë ditë të lumtur për kombin, përfaqësuesit të gjithë trojeve antike shqiptare u lodhën në qytetin e Florës. Dhe nga balkoni i shtëpisë Xhemin Beut, Ismail Xhebali mbajti një fjalim të shkurtër para popullit të Florës dhe rrethëve tjera ku tha: Desh i Zoti që me punën tonë, trimërinë, guximin e pashosh të shqiptarëve, sot të tje të marrim fund njerimet dhe vuajtjet atë të utonë. Sepse këtu e të tje jemi të lirë, të pavarur dhe më vetëm. Prandaj të gjithë bashkohuni si një trup i tërë dhe i mandar, le të punojmë për të përparuar e për të qiteruar si i ka hije atë u tokë të lirë. Kur u shpallë pavarësia, Fanoni përshëndeti qeverinë e Ismail Xhebalit. Takimi i tij me presidentin amerikan Wilson më 1918 ishtë një kthesë rëndësishme në pranimin e shtetit shqiptar. Presidenti Wilson ndaloi nxitimin e Shqipërisë, duke i dhënë shansin historik shqiptarëve të marrin frymë e të përgatitin lirinë e Shqipërisë që gëzon sot. Presidenti Clinton ndali Makedoninë vrastare dhe arriti të realizoj projektin e paqes ndërkombëtare. Presidenti Bush, gjatë zbritjes në 10 qershor 2007 në Tiranë, deklaroi qëndrimin amerikan, Kosova do të bëhet e pavarur. Më vonë, në emër të Amerikës e njohi pavarësinë e saj, Shqipëria u inkuadrua në aleancën më të fuqishme ushtarake në NATO, me pretendim që në të ardhmen të bëhet integrimi i gjithë shqiptarëve. Premtimi i ditës së flamurit është një rast për të reflektuar jo vetëm mbi të kaluarën, por të tashmen dhe të ardhmen e Shqipërisë dhe Kosovës dhe trojeve tjera shqiptarëse. Është një ditë e gëzuar për popullin shqiptar, një rast për kremtimin, për njerëzimin lirëdashëm, duke përfshirë edhe miqtë, kontributi të cilëve ishte teje të rëndësishëm për këtë pavarësi. Mbi të gjitha, shpresojmë se kombi shqiptar do të krijojë të ardhmen e tij. Fal punës së zëvendësueshme kreative, duke krijuar kështu një shoqëri të lirë, të hapur, demokratike e të përparuar. Vetëm kështu idealet të dëshmorëve që u fliuan për pavarësinë e Shqipërisë të Kosovës, bashkë me troje tjera etnike shqiptare, do të realizohen dhe ata të të pushojnë në paqë. Ju falënderit të gjithë për pjesëmarrjen dhe sinqerisht jemi privilegjuar në këtë vend. Gëzuar festën 104 vjetorit flamurit, gëzuar 104 vjetorin i pavarësisë së Shqipërisë. Gëzuar sot e për motë. Falënderit. Zonja dhe zotrin, bashkëdetar të nderuar, të nderuar anëtar të shoqatës bashkimi ose Vitigen. Ju falenderoj për ftesën dhe mundësinë që më ofruat për të qenë sot në mesin tuaj dhe të zëreshme i lartë.
Vetëm po e punës në angazhimit tuaj, unë sot kam mundësinë që në emër të ambasadës Republikës së Kosovës në Bern dhe në emër të personat të përshëndes dhe të juroj gëzuar 104 vjetorin e shpalljes së Shqipërisë, shteti i lirë dhe sovran. Një urim i tillë në mesin e bashkëpunimit të mi, në mes të Evropës, ka një domethënie të madhe, ku djecën tavolinat e po kësaj Evrope, para më shumë se 104 vitesh, bisedoi dhe vendosi edhe për fatin e kombit tonë. Prandaj kjo është ajo veçantia për të festuar pavarësinë e një kombi që sakrificës njerëzore për liri i dha vetë emrin duke ndërtuar fatin e tij mbi dhëmbje dhe tragjedi të mëdha. Tani në këtë përvjetor të pavarësisë së Shqipërisë, ne nuk kemi se si mos të kujtojmë dhe mos të përpunjemi para gjakut të derdhur për gjatë historisë luftrave për liri dhe pavarësi, nuk kemi se si mos të përpunjemi para veprimtarëve të denjë, para heronjve, dëshmorëve, martirëve, veteranëve dhe invalidëve dhe para familjeve të tyre, sepse jemi të vetëdijshëm që vetëm me sakrificën, heroizmin dhe vetëdijimin e tyre ne si kom sot gëzojmë lirinë. Si çdo vit në festat tona kombëtare e në veçanti në festën e datës 28 nëntor, ditës së flamurit me shqiponjën dy krenare në mes, ditës e cila si asnjë ditë tjetër bashkon zemrat e të gjithë shqiptarëve anë e banë botës pa dallim. Ne kujtojmë sakrificën për edhe krenarinë e kombit tonë, ne kujtojmë dhe nderojmë luftën shpirtërore, dëshmorët dhe martirët, veprimtarët e shumë që nga koha e lashtë e deri në luftën e fundit. 28 nëntori është një përvjetor i tretisht. Është festa e flamurit tonë kombëtar, ditëlindja e kombëtarit të gjithë mbarë atë jashtëri dhe dita e shfaqjes për të kuar me skenë të ushtrisë kombëtare të Kosovës. Prandaj edhe kujtimi për ata që ranë për të mos vdekur kur është pajtosje e gjyrave dhe lavdisë kombëtare. Ne mund të mburëmi me historinë tonë të lavdishme që la nuk ka pasur një rast të vetëm për shqiptarët të regohen agresor dhe kushtues. Ne asnjëherë nuk sulmuam foku e kultura tjera, ne çdoherë mbrojtëm prapën e shtëpive tona, mbrojtëm të drejtën tonë për të jetuar në tokën në të cilën vetë Zoti na e dha jetën. Shqiptarët gjithmonë kanë qenë shembull i mikpritjes, besës, dashurisë dhe tolerancës dhe të dashur bashkëtetar, pikërisht këto vlera janë vlera të sa duhet të kultivohen me fanatizëm, sepse janë vlera pas të popujve të civilizuar. Rrugën tonë shekullore për mbijetë se trasuan edhe shumë figura të përshuara intelektuale kombëtare. Me jetën dhe punën e tyre të palëshme në rrethana të vështira dhe të rrezikshme, ata i treguan botës se shqiptarët e duan shkëmbëzimin, e duan kulturën dhe avancimin e saj, e duan dhe çmojnë traditën dhe gjuhën e të parëve të tyre, me të cilën dëshirojnë t'i ofrojnë botës vlerat e vërteta shqiptare, por mbi të gjitha e duan dhe për atë që një nuk e fillojnë lirinë e tyre. Janë shumë nga këto figura të shuara patriotike dhe intelektuale, të cilat që nga mesjeta kanë shkruar shkrime, punime shkencore, këngë, libra në gjuhë e bukur shqipe për kundër gjithë kërcënimeve dhe rreziqeve të ndërprerura. Janë shumë emra intelektuale shpatrot që nuk harrohen kurrë sepse bën gjithçka për Adeun edhe në fund kur nuk lejojnë as të mendojnë. E tërëve të shkuash e të kryosh për breza që përrinë. Ata, ne na e lanë trashëgimin më të bukur, atë trashëgimin që kombet i bën të pavarshëm. Po të mos jeshim të gjithë ata, po të mos ishte ka dëshmëria e tyre për krijim dhe vetëlirim, sot të t'i shtronim vetes kujtjeve. Ku duhet të ishim vallë tani ne shqiptarë? Qarë që e do të flisnim? A do të kishim Shqipëri dhe a do kishim Kosovë? Pra vetëm falë për ardhësve tonë kombëtar, që nga kohrat më të lashta, falë jetës dhe veprës të tyre, ne si kombë u vetësuam për atë se kush ishim, kush jemi dhe ku dëshirojmë të arrijmë. Duke studiuar historinë tonë, të nxitur nga prinës tonë intelektual, ne u vetësuam se ne jemi ai kombë me emrin shqiptar të gjithë të një gjakun dhe të një gjuhe të shejtë gjuhës së lashtë Shqipërisë. Ky vetëdijsim na ndihmoi të mohojmë privilegjet që ofroheshin nga kushdo, na ndihmoi të refuzonim privilegjet të kulturave dhe traditave të huaja për ne, na ndihmoi të bëjmë ballë traditave dhe kulturave që na imponuan jo ra
dashur bashkëtetarë. Në asnjë moment nuk mundemi të kufizojmë të ardhmen rolin e mërdatës, rolin tuaj në të gjitha këto procese, sepse është një fakt i pakontestueshëm që ju jeni ata të cilët u raditën prag portit të kombit sa herë të bëjë nevojë. Ju jeni ajo shpjude kohë mbi të cilën shkruajnë suksesin e procesit tona kombëtare. Jeni shembulli atë dashurisë dhe i vetëmimit pera dhe pushka e kombit tonë. Për gjitha të që keni për ju, keni minjohin më të cilë njërzore dhe rrash të parë, për dhe minjohin dhe respekt një institucional të shtetive tonë. Ne të gjithë për gjatë historisë ka duham ju vetëm një herë për mesferin, por ja dojnëm të mbijetojmë dhe nga e gjithë kjo dojnëm më të forë se ndo një herë më parë. Sot si kom, po arim suksese në të gjitha sferat e jetës, por jemi gjithësi të vedishëm se kemi ende shumë për të bërë. Me të gjitha sfidat, me të cilat ballafaqohemi si shtete dhe si kom, rruga jonë tashmë është e qartë. Është rrugë e njerëzimit, e shtet ndërtimit dhe zhvillimit. Zonja dhe zotërin, dhe avdi të gjitha tyre që dhanë jetën për njerin, respekt për ata që nuk preshtin së angazhuarit për shtetin dhe kombin, gëzuar pesën e pavarësisë së Shqipërisë, pesën e flamurit, pesën e të gjithë shqiptarëve anë banë globit. Ju faleminderit. Mirë brëma, të nderuar bashkëtetar, sot në këtë hotel kombëtar 108 vjeçar, ne festojmë 104 vjetorin e pavarësisë kombit tonë. Në këtë hotel kombëtar, ne të gjithë bashkë duam të tregojmë që kemi data, që kemi histori, që kemi trashëgimi, që kemi kombë. E ndërsa neve të gjithë këtu festojmë 104 vjetorin e festës flamurit, në Tiranë zhvillohet samiti diasporës, zhvillohet samiti i zërit tuaj. Më vjen mirë që nga Zvicra janë 70 veta që përfaqësojnë zërin tuaj, që përfaqësojnë mendimet tuaja, që përfaqësojnë sakrificat, integritetin tuaj këto në botë. Në këtë samit të gjithë duan t'i tregojnë botës se ne i kemi trungun ndoshta të vogël në Kosovë, në Shqipëri dhe në Maqedoni. Por rënjët i kemi shumë të shtira, i kemi kudo në botë. Më vjen mirë që unë sot jam pjesë e juaja, pjesë e dëshmisë që juve të gjithë i trashëgoni këto vlera. Më vjen mirë gjithashtu që unë, në emër të shtetit tim, të Ministres Arsimit, Lindita Nikola, i kam shprehur mirë njohje zonjës Idaje Jashari për të gjithë vlerat që ka shpërndar ajo në gjuhën Shqipe, që ka vite që përpiqet që të çojë më tej gjuhën Shqipe. Shpresoj dhe jam e bindur që shumë nga juve e dini që zonja Idaje ka marrë certifikatën e mirë njohjes nga Ministre e Arsimit Lindita Nikola. Një përshëndetje e veçanë, një tuaj trokitje për mësuesën tuaj të frekuentueshme Idaje Veçanë. Duke ju uruar një natë të bukur nëntimujt e zërit të mrekullueshëm të shkurt e fezos, ju uroj që gjithë jeta juaj të jetë një fest. Gëzuar festën e flamurit. Frau Botschafterin, Herr Präsident, lieber Hassan, lieber Sali, lieber Marc, liebe Bernerinnen und Berner. Ich habe diese Anrede bewusst so gewählt. Sie sind Teil der Schweiz. Sie sind ein Teil unserer schönen Stadt Bern. Und ich darf Sie im Namen der Stadtregierung, des Gemeinderats ganz, ganz herzlich willkommen heißen hier im National. Ich gratuliere Ihnen ganz herzlich zum Fest der Flagge. Und ich frage Sie, was wäre unser Baugewerbe ohne Ihre Unterstützung? Was wäre unsere Hotellerie, unsere Gastronomie ohne Ihre Unterstützung? Was wäre unsere Industrie, unsere Landwirtschaft ohne Ihre Unterstützung? Was wäre unser Gesundheitswesen ohne Ihre Unterstützung? Die Antwort ist nichts.
die Räder stünden still. Und ich frage Sie, was wäre unser Fußball ohne Ihre Unterstützung? Die Antwort ist klar, unser Fußball, der wäre langweilig und er wäre vermutlich auch erfolglos. Sie und Ihre Eltern haben durch Zuwanderung in die Schweiz diesem Land Impulse gegeben. Sie haben wirtschaftliche, kulturelle, sportliche Impulse gesetzt, die die Schweiz weitergebracht haben und die die Schweiz auch in Zukunft weiterbringen werden. Sie tragen zum Wohlstand unserer Gesellschaft bei, sie teilen auch unsere Werte, ihr Engagement für die Gemeinschaft, für die Kinder, für die Familie. Sie helfen und unterstützen sich gegenseitig, sie engagieren sich in Vereinen und im Beruf. Wir schätzen und wir würdigen dieses Engagement und wir versuchen auch etwas dafür zurückzugeben. Eine Mehrheit der Lehrlinge beispielsweise in meiner Direktion sind Secondos. Ich bin Präsident der Einbürgerungskommission der Stadt Bern und das seit 8 Jahren und ich kann Ihnen sagen, unzählige Gesuche von Ihren Landsleuten sind über mein Pult gekommen und ich habe sie auch genehmigt. Ich möchte Sie auch zu diesem Schritt ermuntern. Lassen Sie sich einbürgern. Sie sind Teil dieses Landes. Sie sind Teil dieser Gemeinschaft. Sie sind ein Teil der Schweiz und ein Teil der Stadt Bern. Beantragen Sie das Weiße Kreuz auf rotem Grund. Den roten Grund haben Sie ja schon. Und jetzt kommt einfach noch das Weiße Kreuz dazu. Ich denke, tun Sie das. Tun Sie, machen Sie diesen Schritt. Es ist ein symbolisches Zeichen einer gelungenen Integration. Im Übrigen, der Bürgerrechtsdienst befindet sich an der Predigergasse Nummer 10. Das ist gegenüber von meinem Büro. Gehen Sie dorthin, lassen Sie sich dort informieren. Und ich sage auch noch eines, engagieren Sie sich politisch. Die Politik prägt die Rahmenbedingungen in Ihrem Alltag. Fangen wir an bei der Bildung. Wie viel für Bildung wir ausgeben, wer Zugang hat zur Bildung, das alles wird politisch bestimmt. Gehen wir weiter, öffentlicher Verkehr, wie groß das Angebot ist, sind alles politische Entscheide. Wir kommen zur Aufenthaltsbewilligung. Wie lange sie dauern darf, wie oft sie erneuern müssen, all das sind politische Entscheide. Wie viel Gebühren, Steuern, Abgaben sie bezahlen müssen, sind politische Entscheide. Wie die Schweiz ihre Handelsbeziehungen zum Kosovo ausgestaltet, sind politische Entscheide. Also engagieren Sie sich hier und machen Sie mit. In einer Woche sind in der Stadt Bern Wahlen. Und wenn es Ihnen gefällt, was ich Ihnen hier erzählt habe, würde ich mich wahnsinnig freuen, wenn Sie mich unterstützen würden. Wenn Sie mich unterstützen würden und im Gemeinderat die Mitteliste einwerfen und auf das Zettelchen für den Stadtpräsidenten könnten Sie auch meinen Namen schreiben. Ich wünsche Ihnen nun viel Spaß, einen wunderschönen Feiertag. Ciao zusammen. Merci vielmals. Eftëm në skenë.